Jemi rikthyer, faleminderit që na ndiqni po ashtu edhe në platforma digitale, Twitter, Instagram, YouTube, gjithandej në rtsh.kalina. Dua ta nis me ty. Ka rëndsi për ty mosha e një djali i cili mund të jetë pretendent për në zemrën tënde, kur ti merr vesh për shembull që ai drejtë që ta marrë është pak më i vogël se ty për shembull. Po, e di që ishte shumë bukur që thoja jo, në fakt për çështje të një lloj lirie që ne e predikojmë gjithmonë edhe me cilën edhe un jam. Por besoj që edhe për arsye të cilat u than material, besoj që janë shumë të rëndësishme në një marrëdhënie. Pjekuria emocionale patjetër, sepse shiko, para disa ditësh, pa e ditur që mohuar që të kemi lexuar mendjen. Jo, po pash pash material, pash material është vogël për mua. Jo. Jo, nuk, nuk është kaq e bukur, jo, po shija një material për nuk e di se cilin aktor, i cili pas një lidhje 8 vjeçare, ishtë ndarë dhe në marrëdhënien tjetër për 8 muaj gjendej i martuar. Mund t'jetë rasti Justin Bieber, për shumë, dhe studimet pak a shumë thonin për rastet tila që një burr zakonisht nuk martohet me gruan ideale, po martohet atër kur ai është gati, pra me gruan që ka pranë, dhe sigurisht që pjekuria emocionale në këtë rast ka të bëjë, sepse dy njerëz duhet t'jenë gati. Përveç asaj që u mendoj që më rëndësishme se sa mosha, pra një numër, mosha mund të jetë shkak për të mos pasurit atë qëllimin e përbashkët dhe atë darjen e gjërave bashk. Unë besoj që dy njerëz cilët i ndërtojnë gjërat bashk janë shumë probabiliteti është shumë i madh që të jenë bashkë sa kur futen në jetën e njëri tjetrit në momentin që gjërat janë ndërtuara. Ja të ngacmoj pak, mendon ti, pa të që mendon ti. Liesa të ngacmon numri, të regon numri, mosha e një djali. Kemi vënë re që djemët pishen pak më vonë se ne vajzat. Për shembull, unë e pastori, tani do t'apim një debat, ose do na pranoni, debatojmë fort. Debatojmë, për ndajemi, do me thënë, një vajz 27 vjeqe nuk është njësoj e pjekur me një djali 27 vjeqe. Një djali 27 vjeqe është akoma, le themi, në atë periudën e... Për te shakave të mija, shkencërisht është pranuar. Po, është pranuar, janë më pak të pjekur. E, nuk janë aq gati sa mundit një vajzë për të krijuar familje, për shembull 27 vjeç, djemt i duket diçka shokuese, nuk janë gati për ta përballuar, janë raste të ralla ato që ndodh, dhe kjo mund të jetë arsyeja pse ka edhe shumë konflikte për shembull në çift kur janë shumë afër në moshë me njëri tjetrin, sepse siç thash vajzat janë disa apo përpara i kanë kaluar atë fazë dhe që do thotë në radarin tënd një raport me një partner, po themi bashkëmoshatar, është e tmerrshme, pa konceptueshme? Jo, e pa konceptueshme varet shumë edhe nga personi, se nuk mund të jetë me thik, varet se çfarë karakteri ka, çfarë formimi, por që në përgjithësi janë pak ato disbalancat kur bëhet fjalë për diskutime të ndryshme. Pastor, dy eksperienca të ndryshme, Ina dhe Liesa, dhanë dhe morën disa ide, tani jam shumë kurios për raportin tënd, ku për shembull bashkëshortja, gjysma e jote mund të jetë më e madhe se ty. Është, në fakt. Po unë e di, prandaj po të them. Një vit më e madhe se unë. Dhe por Liesa ka të drejtë në lidhje me fazat fillestare të të njohjes. Jo, e kam fjalën një djalë në moshën 20 vjeç, vërtet mund të konsiderohet në pjekje e sipër, por 27 unë mendoj është do të ishte diçka jo në rregull me të nëse nuk është i pjekur mjaftueshëm për të qenë gati për një moment gati për të lidhur me përkushtim. Kështu që është e vërtetë që djemt janë më të ngadalshëm, po deri në një farë kufiri. Mosha 20 e sipër mendoj që nuk bëhet më fjalë për pjekurie ose jo, pra... nëse janë njerëz normal, po flasim për mesataren. Kurse natyrshëm pra, vajzat vërtet nga mosha 17, 18, 19, vajzat vërtet janë më të qarta nga ana sociale, më të pjekura, kështu që prandaj është e natyrshme që vajzat martohen zakonisht më herët. Dhe zakonisht djemt që martohen janë më të rritur se vajzat, zakonisht. Në shoqërinë shqiptare gjithmonë është parë mashkulli, më normal. Po është e natyrshme, është e natyrshme sepse nëse djali me diferencë prindrit tan ka që gjithmonë plus 10, më korrigjoni muaj, 10, 11, 12. Mendoj 10 vjet janë një kufi i mirë i distancës midis çifteve. Pasi kalojnë 10, sidomos kur fillon e afrohet 20 vjet diferencë, mendoj që problemi është i theksuar për shkak të një pothuajse një brez tjetër, pra një mentalitet tjetër, ndoshta një formim ndryshe. Pra kemi dy botë kuptime të ndryshme që thua dashë pa dashë do përplasen. Arsyeja është sepse martesa duhet të jetë një beslidhje dhe duhet të jetë një beslidhje e të barabartëve.
A kupton? Kështu që kur ka diferencë të madhe, duhet të ketë një shpjegim të veçantë. Unë nuk po them që është anormale. Anormale është, por nuk është e papranueshme. Anormale është, e anormale, anormale është, normalja plus 10. Normalja duhet jetë 90 vjet. Po. Ë? Mbi 10 thua ka diçka që shqetëson? Mbi 10, nuk po e thënë 1 2 3. Okay. Po kur vjen mbi 15, kur fillon e bëhet një brez tjetër, besoj që nuk është normale, por unë nuk po them se është domosdoshmërisht e papranueshme. Pra aty hyn pastaj motivet, aty hyn qëllimet, aty hyn kuptimi për martesën, aty hyn kuptimi për jetën, interesat, materializmi. Pra nëse ne shohim ndikimin e këtyre lloj karakteristikave që janë jo të vlerësueshme nga ana sociale, atëherë mund të themi që kjo lidhje nuk është e pëlqyeshme. Janë parë gjithmonë me skepticizëm një zotëri 50 vjeç që lidhet me një vajzë 25. Po, materializmi tha, yli se gjithmonë që... lakohet kjo gjë, që këto diferencat e mëdha të moshës, ajo diçka do nga ai, nuk është dashuri për shembull. Kur thash anormale, po e nisën këtu në fakt u shpreha gabim sepse po e marrim kështu. E natyrshme është që askush nga ne nuk mendon që ëndra ime është që të lidhem me një diferencë të madhe moshë. Pra të nisemi nga e natyrshme, nga shembujt, nga ai. Po do jetojmë bashkë. Por sigurisht nuk e bën të papranueshme, se po bëhemi mbase shumë më të ngurtë se ç'duhet. Por prandaj thash atë ndarjen e qëllimeve të përbashkëta, sepse nuk është vetëm rasti kur ai është më i vogël se sa vajza, por është rasti tjetër kur ajo dhe ky skepticizmi i asaj që kërkon diçka nga ai, lind natyrshëm për shkak të një pjekurie, një të atyre gjërave të ndërtuara, të cilat nuk kanë të bëjnë po edhe me anën monetare patjetër, por është e natyrshme që të jetë kështu sepse moshë 20 vjeçare, një vajzë ka... është duke studiuar, nuk mund të jetë dot ndryshe. Domethënë ne nuk mund të pretendojmë dot dhe do ishte flas për veç rasteve të veçanta ku një 20 vjeçare që nuk punon dhe nuk ka të ardhur, është normale thua ti që të lidhet me një 40 vjeçar? Jo, jo. Jo, unë me një 35 vjeçar, jo, po të pyes, dhe unë nuk do guxoja kurrë që gjithmonë vendosja gishtin apo të mendoja se unë e di se çfarë ndodh aty. Tamam. Por patjetër që mendoj që ka diçka, që ka disa shkaqe dhe disa arsye të cilat janë të veçanta dhe janë individuale dhe aty mbaron dhe fillon gjithçka. A janë legjitime këto dyshime Liesa nëse ne jemi përballë një çifti? Po e ndaj ylli tani nga gjysma e veçme në do fort. Me një lidhje të rre dhe dyshojmë, themi diçka ajo e do për interes. Janë legjitime këto dyshime? Shikon, ka diçka që nuk shkon në raport plus 15 në showbiz ti e rritur me lajmet e showbizit, ka edhe raste do të shohim pak më vonë, edhe mbi 20 vjet dhe janë akoma bashkë. Janë akoma bashkë, por janë raste për shembull që është edhe konflikt interesi në mes, kur flasim për ku diun një regjisor shumë të njohur, kur ajo vajza është një aktore shumë e re, lidhen bashkë sepse ajo e ka të qartë në veten e saj që nëpërmjet marrëdhënies me atë regjisor, por flas kur nuk ka dashuri, ë, nëpërmjet marrëdhënies së saj. Mirë, nëse s'ka dashuri, na është veshë fare bisedë, jo, nëse s'ka dashuri. Po, duhet parë të dy anët, sepse pjesa më e madhe e njerëzve për shembull komentojnë një marrëdhënie me diferencë kaq të madhe moshe, sidomos kur vajza është më e vogël. Pra thuhet se arsyeja pse ajo është me atë djalë apo burrë janë interesa të drejtë për drejtë. Po, janë interesa. Është shumë e rrallë, por ka ndodhur që të ketë dhe dashuri, të jetë ndjenja shumë e madhe dashurisë dhe të ketë. Po ja, mund të rim pak këtu. Ndodhin të kompromisa, ajo thotë për shkak të aktrimit, statusit, mund të lidhet me regjizor të japi trampolinën. Ka ndodhur në Shqipëri kështu, që një vajzë lidhet në një raport edhe të madhë për të marrë një karierë në kinema, në teatr, në film? Nuk është puna se dua të bëja të ironi. Jo, dua e ma fare, por në Hollywood edhe do ta kuptoja se Hollywood njësa thot ka. Pa tjetër, se janë dhe... Shatë që ka? Janë dhe interesa shumë të larta, në lojë. Dërsa në Shqipëri më shdukur pak pak e çuditshme, por po, patjetër që ka. Dhe unë nuk mendoj se është zhveshja totalisht nga ndjenja, unë mendoj se në ato momente madje ajo duhet një ndjenja zakonisht shumë e fortë sepse ka të bëjë me diçka e cila ty në ato momente të bën shumë mirë dhe besoj se është e dyanshme kjo, besoj se dhe ai merr diçka
Bek nga kjo raport, nga kjo vajza. Unë nuk mendoj që në këto marrëdhënie të gjithmonë vetëm vajza ajo që merr. Dhe jam shumë kurioz për familjarët. Do mërzitëshe mami jot nëse ti thua po dal me Ermali, po ai është 5 vite më i vogël se unë. A stepemi ne edhe nga gjykimet së pari të njerëzve që kemi në shtëpi, të mamit dhe babit? Ka të bëjë shumë mënyra se si erritur prindërit që ke, gjërat që të kanë mësuar të zhvillosh gjatë jetës tënde dhe nëse do ta pranojnë apo jo. Por thash ka shumë të bëjë me individin, me personin. Nëse Ermali është 5 vite më i vogël se unë, nuk ka të thotë mosha nëse Ermali është një djalë ku diun i formuar, i lezuar, me karakter të shëtësuar. Nëse mosha, po. Nuk do ta zgjidhja. Por nëse do të qëllonte, nuk do të bëjë. Ermali se reflekton që është 5 vite më i vogël se ty. Ama ti këtë gjë do t'ja thuash familjarëve, fisit, gjithë njerëzve të afërt. Dihet që do ta paraqyqonin për ty? Do të paraqyqonin, por nëse unë do ta kisha vendosur me veten time, nuk do është se do ta mendoja shumë siç ato mendonin të tjerë. Paraqyqojmë shumë grat apo burrat në distancë. Po mirë, nga kjo Eliesës. Do shkojmë pastaj te Ylli. Ylli është një vit më i vogël se që tani që momenti që ne themi në qoftë se Ermali është 5 vjet më i vogël se unë dhe atëherë ai është i pjekur. Po, presupozohet që nuk e ndjen fare. Nuk do ishte kështu në një. Pra, patjetër që ka përjashtime për individin. Ka vërtet përjashtime ju e mendoni që një njeri 5 vjet më i vogël se Eliesa më të mëdha për shkakun nuk e tregon të brezit tim një brez më të madh është ky, sepse do them pak një gjë ajrore. Për shkakun kur themi për kuptueshmërinë e realitetit. Millennials, ne jemi një brez që me këtë lirinë e mendimit e vërteta jote, e vërteta ime, ne jemi gati të debatojmë 6, 7, 8, 9 orë me një pasion të jashtëzakonshëm dhe fund të përfundojmë që të dy ne kemi absolutisht të drejtë. Kjo është shumë specifike për brezin tonë. Një brez 15 vite më i madh, 20 vite më i madh debaton fund për të stabilizuar dhe për të kremtuar në fund një nuk po them një vendim, konkluzion. Po një përfundim, po. Një konkluzion, një çfarë tham, pse e tham. Unë besoj se ky për shkak është një ndryshim shumë i madh. Që do ndjeje pastaj. Po patjetër, sepse ti je shumë e vërtet në qasjen tënde, por është një qasje aq e ndryshme nga e tjetrit, sa është një mënyrë krejt ndryshe se si ju qaseni ndaj kohës, ndaj vendimeve që do merrni të përbashkët ta nesër. Kto mendoj që janë ndryshime shumë të mëdha se sa. Është pagjuar më shumë një burr apo një grua, më e madhe apo më e vogël? Feministet thonë që përgjithsisht gratë, gjithmonë është kjo që pse kur një burr lidhet me një grua më të vogël nuk thuhet asgjë, ndërkohë kur e bën një grua me një burr më të vogël. Një nga best couple në Tiranë dhe jo vetëm, po ka qen habi që je një vit më i vogël. Me siguri ka qen, po gruaja ime është edhe më e gjatë se unë. Dakor. Kështu që i kam akoma foto tona. Kështu që unë me vërtet mund të kem thyt tabu, por nuk do të thotë se unë isha i gatshëm kur fillimisht e takova Nikin. Dhe vetëm pasi unë u rrita, e pranon pastaj. Siç po vërtet. Dhe kuptova që është i rëndësishëm. Mund ta marr Nikin tani ta konfirmoj nëse i erritur akoma, se është një proces. Mund ta marrësh. Vazhdo. Por du të them, ndërkohë që kupton që personi është i rëndësishëm dhe jo faktor të jashtëm, atëherë nuk është problem. Unë kam shok që janë martuar me një grua 4 vjet më të madhe, 5 vjet më të madhe. Dhe në fakt nuk është e zakonshme, sepse zakonisht vajzat dhe gratë janë nëna dhe... Dhe të bëhet edhe gruaja mami? Në këtë raport e kanë fjalën është më e vogël 4-5 vite. Ka kuptim se është më e vogël gruaja. Më kupton se ka një kohë më të shkurtër kur është më mësia e saj, kurse kur është më e madhe, po. Për orë biologjike. Kjo është e zakonshmja. Por, jam mrekulluar me një histori italiane, në njofa të gruan, shoqe me gruan time. Mi që e saktësove këtë, shoqe me Nikin, imi të qeta, një marim për të gjithë. Por, babai i saj u martua me një grua që i kishte vdekur burri dhe kishte një 4 kalamaj. Dhe ky ishte 20 vjeç. Ajo mund ishte një 35, për shembull. Dhe ka lindur kjo shoqja e gruas time, ka lindur të tjerë, dhe aje ka dashur atë. Pra, ka rastet të tila kur nuk duhet t'i paragjykojmë dhe mund t'jetë një martese e mrekullushme, e lumtur, madje me fëmi, por e zakonshme është që burrat janë më të mdhenjë se gratë në raportet zyrtare. Natyrshëm kjo, nuk është... Çfarë diferencë thua Maltani e te prove? Nuk mund të jetë një lidhje e gjatë me kaq diferencë. Shiko. Ka nuk di se si ta specifikoj tani sepse brezi jone paraqyton këtë pjesë dhe edhe ti vetë. Se më duket mua sikur ne sot të paktën moshatarët nuk i duan fare. Është perceptimi im apo nuk dua një lidhje me një bashkë moshatar?
Po pra, e kam vënë edhe unë shoh edhe në shoqërinë time shumë këtë gjë që duhet të jetë kjo diferenca e moshës, po edhe ti vet për shembull normal, besoj se ta kishe pak të vështirë të krijoje një marrëdhënie me një grua 10 vite më të madhe se ty, apo 5 vite më të madhe se ty, nuk e përshtatesh dot. Do doja shumë ta provoja me një 10 vjeçare, sepse është eksperiencë. E pas ke provuar me 5, më duket. Se mendoj pastor që është një eksperiencë jetë. Unë mendoj që disa gjëra duhen provuar në jetë. Shiko, ti the për ta provuar. Nuk është se duhet të provuar. Ta provuar në kuptimin për ta testuar. Jo, jo. Pastor, që ti jemi korrekt edhe. Sidomos provat që janë gorda, nuk e kisha në rrugë. Provat, provat, provat prapa dyerve të mbyllura nuk janë mira. Pastor, ju kam xhan më njini, nuk e thash në atë jargonin më ekstrem të mundshëm. Por prova, por prova për të qeni hapur është mirë. Në kuptimi, e di pse se po martohesh me një person. Dhe personi që Perëndia të mahnit për t'ju përkushtuar gjithë jetën tënde, do të thotë këtë grop mua ma bëri jo, ma bëri mi kesha 10 vjet, ndodhi shas në ekran publik. Un thash prov në kuptimin e njohjes së eksperiencës, por edhe të asaj çfarë ti merr nga një zonjë më e madhe se ty. Shiko, është edhe pak kjo, mami apo dadi ishës, ka shumë vajza për shembull që nuk e kanë patur figurën e babait në jetën e tyre dhe zakonisht ndodh që ato zgjidhin një partner shumë vite më të madh sepse kanë pasur mungesë të figurës babait, siç ndodh edhe me djem për shembull që s'kan pasur figurën e nënës, zgjidhin disa partnerën e tyre vite më të mëdha sepse duan të ndjejnë atë ngrohtësinë, vite të humbura ndoshta dhe e kemi parë edhe këtë rast ndodh dhe thuhet që ka funksionuar. Emmanuel Macron po, është nga rastet më të diskutuar që vazhdon sot këtë ditë edhe ka. Por ai është i lumtur me vetën. Të ka bezdisur kjo shpreha se rris un atë që thon djemt për vajzat apo edhe vajzat për djemt. Se rris un atë. Nuk e di, mbase paraqyrën më zhdukur pak kështu. Jargon, vulg, perceptim nonsense, no? Jo, më zhdukur pak pretencioze. Pak edhe pak që ka të bëjë me një vanitet brendshëm më shumë se sa me atë përkujdesjen që ka në vetvete fjala se po ta mendosh ta nxjerrësh nga konteksti ti rrit një fëmijë dhe është shumë e bukur, është përkujdesje, është më zhdukur që në këtë kontekst nuk e ka këtë ngrohtësinë që pretendohet në rastin e parë. Tani kemi disa foto, miq që po flisni me emra e me raste, tani bëhemi më konkret, është tani më ndihmon edhe Liesa, është Gjorgji me Ama që ka 17 vite diferencë. George Clooney duhet të jetë me të ndihet me fakt që i doli një partnerë si Amon sepse ka një jetë që konsiderohet beqari i Hollywood. I showbizit. 17 vite. Po, janë shumë. Them diçka jo shumë popullore, por unë besoj që ne shpeshherë jo paraqyjojmë, po gjykojmë edhe nga çështja e paraqyjes. Imazhit e po, unë besoj që shpeshherë është një çështje ku shohim një pabarazi. E di që duket pak sipërfaqësor, por kur shohim një pabarazi në imazh, jemi më të prirur për të. Po në rastin e tyre nuk është rasti. Nuk është rasti konkret. Tu janë që gjithë po, që pastori nuk po flet, këta janë të lumtur. Ka komunikime me George Clooney pastori dhe thotë janë të lumtur. E shoh që më ngjan pak. Të ngjan edhe jemi në rregull. 11 vite. Besoj këtu jemi tek ai raporti që edhe jemi ta që jemi okay. 10 plus 1 plus 2. Ja, këta nuk duken fare. Jo, çfarë po thua tani kjo? Ata nuk duken, kështu që po qesë është puna për pamje. Ajo e pare ishte më realiste. Këta s'duken normal, shkoni të çifti tjetër. Këta s'duken fare, këta janë 22. Edhe janë shumë kull të dy. Mirë, 11 vite, një dekad plus një dhe jemi në regull. Një tjetër qift nga Hollywoodi, këta shqiptarët, edhe po të kishin këtu, do nisnin se më komentove më le të lash, edhe nuk më i komentojnë fare. Regja, e kemi foto tjetër, apo po nga bëndin do i surpriz. Emmanuel Macron dhe shumë e paun. Jay-Z me Beyoncé, 12 vite, shumë e diskutuar. Ma, suk i dija, shumë e diskutuar. Po, të diskutuar. Po, po ka pasur dhe momente në trasti në ashtë sërë, sherry. Po, edhe pa përshë kësaj, Beyoncé vendosi të qëndronë, dhe sepse është edhe kjo rasti që bën një kompromise. Ata të dy bashkë janë qifti me i pushtetëshëm në industri në muzikës dhe pa tjetër që... Po, këtë pasaj pa pastaj edhe që është të shuria, pa tjetër, po. Pastor, për Macron, ti mendon që do të plaken bashk, nuk e asni dyshim në raportin e tyre, apo ke dyshime, me që do të plaken bashk, ose ajo do vdes para ti. Nuk e ditë se... është natural, Erman, që se janë shumë vite diferë. Ska si problem. Jo, ajo natyrë shumë. Ska si problem. Do ta mendoj një rivi shkretë që dëgjo, ta ke majtë madhe, ajo do ndroj jetë para me e... Po, por... Duhet ta mendoj? E mendon, por... Nuk e shpre. Jo, jo, edhe mund e shpre. Dekshtam për ty, vdeshtë për mua. Por, mund tjetë që unë dua 5 vide me ty nuk karën si fare që farë ndodhë me mua. Më kuptan, pra dashuria mund t'imposhti këto
gjëra që janë të vërteta, normale, të pritshme. Edhe këta nuk duken, Liesa duket të shprianka më e madhe se Nik, më korrigjon apo? Po, 10 vite më e madhe, në fakt është një nga ato marrëdhëniet e parajgjuara të showbiz, Priyanka ka marrë shumë sulme edhe në intervista. Ja, Ina, për shembull ti do ishe 10 vite më e madhe se ai, është normale të kishte një raport të tillë? Apo no? Për shembull ai duket pak si çunak në këtë foto, se po relativizon me Priyankën dhe me Nikun është tjetër gjë. Nëse do ta sillja në kontekstin, po as do të thonë është një gjë që falenderoj veten që e kam përjashtuar nga këtë si rast. Nikë 10 vite më e madhe se ty, mund të ishte habi e madhe, jo. Do të thonë që është më e gjatë, siç është kjo. Po, është edhe më e gjatë. Por ti do të them, por 10 vite më e madhe se ty jo në botë. Jo, më nuk është e pamundur, por jo e... Mos harojmë që Nik është tek të 30-at, dhe Priyanka është tek 41. Në fakt, ky është një debat shumë i madh, se në fakt, a është e vërtetë që diferenca dihet edhe në statusin, pra 20-30 na bën abi, 30 me 40 do na bën të abi, për shembull. Ka të bëjë me ciklin e jetës. Është ajo që thash, se është 40 me 50. Dy pozicione të ndryshme në jetë ku janë, nëse dikush është në karrierë, dikush tjetër është ende duke u shkolluar. Ta siguroj që kanë shumë të vështirë të puqen diku, se sa dy njerëz që janë 20-30. Me kalimin e viteve, kur je 50-60, kur je 60-70, nuk ka më dallim. Vërtet ndryshimi është më i madh më herët se sa më vonë. Mirë, do të çrrutemi për pak. E di që fluturuam shumë shpejt, por tani ata janë në sfidën e tyre të jetës, do të mbrojnë për një minutë qëndrime që ndoshta nuk i duan fare, por kjo është loja. Rikthehemi pas pak në pro dhe kundër. Na duhet një kamer në backstage se bën lajme tu, po si themi do të në ekranina, jemi serios tani, do të marim qëndrimet pro dhe kundër ndaj temës, do të anisim me pro apo me kundër, të anisim me të bardhën apo me të zezën? Zgjidhni, nisim me të kundër, të temën, do kundërshtosh, do kundërshtosh, merë qëndrimin e parë që e lexon dhe për një minut do ma kundërshtosh. Do të shojmë nëse do të dalë çdo të... Edhe... Atër duhet të kundërshtoj këtë. Atër gruaja duhet tjetë me vogël se partneri pasi ka një orë biologjike për pasardhës me shkujt jo. Duhet ta kundërshtosh, pra ti thua gruaja duhet me vogël, ti thua jo, Erman nuk është e vërtet. 3, 2, 1, jepi! Jo, nuk është e vërtet, Erman, sepse nuk është e thonë që qëllimi tjetë gjithmoni njëjtë një gruaj në momentin që ajo hyrë në një martesë. Do me thonë, sa do e pasakont më duket, një grua më zgjedhë edhe që mos hyrë në një martesë për pasardhës. Dhe prandaj kjo mund t'i kthehet, mund të zgjedhë për një me një arsye, karrierën, ose... Kështu që... Ora biologjike do të vi, pavarësisht se ajo mund të jetë mes dyzimeve të karrierës. Patjetër, unë po marr atë rastin e serë, dhe të ngurt që... Atë rastin e serë, dhe të ngurt që për një me një arsye, ajo nuk zgjedh që... Ose zgjedh mënyra tjera për të pasur pasardhë, si mund të jenë adoptimi, mënyrat e tjera cilat janë moderne, teknologjike, etj. Shesa e pa informuar, ja për në po. Jo, rrimë më mirë tek natyrale. Por nëse është më e madhe, për shembull, nuk do ishte ajo mami im në këtë raport, më mirë të jetë më e vogël. Pse duhet të jetë ajo më e madhe? Të jetë më e vogël. Se unë, se sa më e madhe se unë. Po, ne po nisë... Tani ne po nisim nga fakti që ti e do këtë njeriu, nuk po nisim nga fakti që ti zgjodhe. Tani ke kohë të thuash të vërtetën tënde. Je pro apo kundër asaj që lexove në fakt? Faktikisht jam pro, sepse e thash personalisht e kam ndryshuar pak atë qasjen time ku jam shumë pro ndryshimeve të gjërave. Unë them që gjithmonë natyra edhe ajo e vërteta e natyrës është ajo nga e cila duhet nisemi. Okay. Pastaj patjetër respektoj gjithçka dhe as nuk diskutohet, jam shumë e prirur për të pranuar gjithçka, por unë besoj që që e para është natyra. Natyra. Mirë, do të marrim qendrimin pro tani, me kundër të besoj që ishim deri diku. Mirë, e kemi këtu. Po. E lexo për një minutë te qendrimi pro, besoj nisha tani dhe mbaron pas 3 orësh. Për profa a nuk pushon? E lexojmë dot? Pro. Diferenca, po, diferenca në moshë në lidhje jep gjithmonë siguri financiare. Do ta mbrosh të qendrimin. Diferenca në moshë jep siguri financiare. 3, 2, 1, jepi në. Edhe ajo që po thoja, nëse dikush është në karrierë, është një presupozohet që është përpara dikujt, jo vetëm në moshë, po edhe në karrierë, edhe në të ardhurat financiare. Po, nuk kemi diferencë, se mund të jemi bashkëmoshatar dhe unë po ta thash pra se presupozohet që kjo gjë e marrim si fakt. Pse duhet të jem unë më i madh ose më i vogël se ty, o shpirt?
Po se siguria financiare lidhet me diferencën e moshës. Po sepse po nisemi nga natyra. Po nisemi nga natyra. Qoftë unë jam në shkollë, qoftë unë jam në shkollë dhe ti je në punë. Kush presupozohet nga ne të dy me rregull treshi? Po mund të jemi të dy me punë në shpirt. Po lëre mund të jemi. Si është? Po se do të shkosh te rasti ose të mbrosh kohën në 1 minutë tani? Dua të shkoj tek fakti, te çfarë ndodh, te çfarë kemi të vërtetuar, te çfarë çfarë është e provuar deri në provë të kundërt, jo për përjashtimin. E vërteta është që logjika, arsyeja, çon qoftë unë jam në shkollë dhe tjetri është në karrierë, ka siguri financiare që unë e kam. Mund të jetë të dy në karrierë? Pse është problem? Dhe pse duhet të jetë diferenca e moshës? Po nuk thashë se duhet të jetë nëse unë dua dikë i cili është më i madh. Nuk është kjo arsye për do të thonë kjo është. Mendon që diferenca e moshës është stabilitet financiar? Mendimi yt i vërtet? Po. Po, e mendoj. Për këtë arsye, jo sepse dua të kërkoj konspiracione që nuk janë. Patjetër që për këtë arsye, sepse unë mendoj që dhe një arsye pse ne themi që nuk duam një djalë më të vogël, më të vogël mosh, prapë nuk është paragjykim, është e natyrshme që në momentin që unë kam gjërat e mia të stabilizuara, minimalisht nuk do të doja dikë që të më destabilizonte. Ina reatohesh, vjen pastori tani na bashkohet për të provuar se si do të jetë ai me 1 minutën e vet pro dhe kundër. E nisi me qëndrimin pro apo me kundër pastor, si do të dush ti? Këtë dush ti. Me pro. Më pëlqen një sjajë jote si gjithmonë. Unë duhet të jem dakord. Do ta mbrosh, për 1 minutë do të mbrosh atë që sapo lexove tani. Diferenca në mosh nuk ndikon në pjekurinë emocionale në çift. Sigurisht që jo. Do ta mbrosh tani. 3 2 1 jemi. Sigurisht që jo, sepse po flasim për njerëz që nuk ndikon apo pastor. Jo, nuk ndikon nëse janë, jo. Nëse janë në mosh për të martuar, që do të thotë pasi kanë mbush 18 vjeç. Po kanë diferencë bashkë pastor, patjetër. Diferenca ka të bëjë me ato që thashun, me ato ilustrimet që mund sjelli ai që ka par portokallin dhe ilustrimet që sjell un që kam par tjetër formim kulturor. Po diferenca në një moment patjetër pjekurinë emocionale. Jo, nuk është e domosdoshme. Jo, nuk është e domosdoshme. Mund të jetë shumë i pjekur emocionalisht një person që është më i ri se sa ti. Se sa ai që është më i madh. E kundërta. Sidomos kur vjen në moshën për të martuar, kur vjen në bindjen për të martuar, nënkuptohet një pjekuri e mjaftueshme emocionale. Përndysha ai nuk merr dot guximin për të martuar. Dhe ky moment vjen se ndjen apo jo, se jo, ky moment vjen sepse ke kuptuar se ç'a do të thot martesë. Përndysha nëse je i papjekur emocionalisht, nuk vjen në këtë konkluzion. Dhe nuk martohesh. Prandaj kam të drejtë. Ke të drejtë dhe që drejtë është diferenca në mosh. Diferenca në mosh. Tani po pyesni, edhe Niki po pyet nga shtëpia, ore luajti apo mendon? Ishte qëndrimi vërtet reali joti apo në fakt? E fut aty që ta marr bra. E di. E po nuk më shpëtoi mua, mendosi furon. Mund ta di qëndrimin e vërtet tëndin, është i njëjti ky që sapo the apo ishte në kuadrin e lojës. Pra mendon jo. Që diferenca në mosh nuk ndikon apo ndikon? Jo domosdoshmërisht. Okej. Okay. Jo domosdoshmërisht. Pra ka të ngjarë që të jetë më i papjekur ai që është më i ri, por jo domosdoshmërisht. E kuptova pastor, s'po të vënë në siklet, marrim qëndrimi kundër tani dhe un largohem. Marrim qëndrimin kundër, pra un duhet të inas apo ina e mori me vete. Un duhet ta kundërshtoj këtë. Do ta kundërshtosh. Një çift me të njëjtën mosh nuk garantojnë jetëgjatësi në marrëdhënie, sigurisht. 3 2 1 jepi pastor. Shiko. Një çift. Po pastor, e dashura ime është 35, atë që më dhun. Ne jemi të lumtur të dy. Problem, problemi po, si problem, ma. Problemi ma. Problemi ma, sepse ju harroni që jeni të martuar. Duam, e dim si është jeta, jemi në punë, jemi me të ardhura, paguajmë 5000 euro të dy në kopë. Ju harroni që jeni të martuar dhe ju kujtoni se jeni akoma në kopësht apo në klasë parë kur ishit shok bashkë dhe filloni duke debatuar pafund dhe nuk bini dakord. Ne kuptojmë më mirë njëri tjetrin se jemi në të njëjtën moshë, me të njëjtat botë kuptime, në të njëjtat logjik. Po nuk keni një pikë referimi po, momi. Si s'kemi, duhet të kesh një pikë referimi pak më lart ose pak më poshtë, edhe çdo gjë ndajm bashkë. Po jo, pra ju nuk e kuptoni, ju jeni si peshku në ujë që nuk e kupton se ku po shkon. Po si sa kuptoni, jo, duhet të jesh jashtë ujë. Jo, duhet të jesh jashtë ujë. Duhet të jesh jashtë ujë. Unë jam i lumtur, ajo është 35, sa unë e kupton një tjetrin, më shumë të kuptojsh ti me Nikin që është një vit më madh se ty. Rastësisht, ore, rastësisht është e mirë për ty kjo. Kjo është rastësi fat lume. Po, por unë besoj që ta njohësh peshkun, nuk duhet të jesh brenda ke ujit bashkë me peshkun. Më fal, pastor, të dua shumë ta ndiva jetën, por në fakt si mendon? Në fakt e drejtë. E dua këtë loj. Kam të drejtë. Ke drejtë. Ke drejtë, sepse është e rëndësishme të komunikosh me intensitet dhe komunikohet me intensitet kur ke të njëjtat kategori mendimi, të njëjtat ilustrime, përjetime,
Do të mendoj një buxhet që të kem çdo javë në këtë lojë se bëje një mbrojtje fatale të jashtëzakonshme. Vjen Liesa në program, Liesa tani ti je pa fat në kuptimin që të kanë betur ato që la. Kam opsion. Po, nuk e çfarë zgjedh, thjesht i lexon. Deri tani jemi shumë mirë, mund të jemi më keq me ty. Okej, po nisim më herë me me të kundërtën. Ta heq të keqen. Hiqe qafe, hiqe të keqen nga vetja. Atëherë, gruaja më e madhe se partneri vendos në siklet burrin përballë mentalitetit. Si smëra mua. Po jo, nuk jam dakord. Nuk kam dakord, fare. 3, 2, 1, jepi Liesa! Nuk kam se të vendosi në siklet. Po si sa s'kam dakord, mami, që ke gjetur këtë. Ajo mund të jetë... Kadria për balë. Ajo mund të jetë shumë e mirë. Unë jetoj, bashkjetoj me njerëzit. Ajo mund të jetë shumë e freskët, se sa një vajzë të vjetarë. O shtë jetun, da, ble, bukën ma kujton, shqipëse e bukës, shkojt e dyqani ma kujton. Ne jetoj, jemi shoqëri kolektive. Dukem si mashkulli... Kam përshqipi që të parajgjikoheshe nëse të kishe zhjetë diko tjetër e malë. Në këtë rast nuk jo të parajgjikohesh fare, kupton? Ma ti duhet të ndryshojnë mentalitetin, nuk kemë se... Po ku e ndryshojnë do të mentalitetin, ta bëjmë diferencën. Po duhet të bësh pra ti nga ty një se gjitha, ke mundësin... Po unë mund të gjej një vajzë më të vogër, pëse të maru më të madhe? Sepse po ta them edhe një herë, ke mundësin të artë në dorë të ndryshosh mentalitetin, dhe nëse e bën ti të ta kemë sëse kjo është arsyeja kryesore, ti je ti mirë, nuk ke se çfarë mendojnë të tjerët fare. Të sjellë pak kadrien komshinë time që unë kundërshtoj në debat për ta bërë jetën e vështirë, por unë mendoj që një grua më e madhe mund të jetë parajs. Ti e mendon kështu? Pastori do kur thep që më kujton shica bukës, tham ndrysho dyqan bukës. Madhe si ta mbroj atë zonë. E humbe shansin për të qenë president. A shikon? Po ti në fakt si mendon? Që do vjetë në siklet burri shqiptar nga gruaja më e madhe? Burri shqiptar jo, nuk do të vijaj shumë në siklet, se do të vijaj në rastin e kundërt. Pra nëse gruaja do të kishte një partner më të vogël, apo shumë vite më të madhe se vetja. Këtë burri që vjetë në siklet, së shfare burr për ty nëse vetë më në përgjë? Shë president. Po pra. A më shumë nare që ajtë në mendoj që në të dyja rase, momentin që ti ke marrë një zotim të këtil, do ishte shumë e trish që të lëkundje që nga shqica bukës, do ishte të marrshme. Se shqica bukës, gjithë mund do ketë një që për të thërë, more. Po futa pak në rol, që të marrë do një rol aty në ato projekte të tua, që dhe po tish, mos ishte kjo diferenca e moshës, do ishte diçka pa tjetë. E fundit, më të rendisë e sot në shërën putem i ullin që pa përgohë, se tani me shqicën e bukës, e të marrshme. E fundit, pro, besoj e ke më të thjesht, të lexon. Po, kur ka dëshuri, s'ka rëndësi kush është më i madh apo më i vogël se tjetri. Po, këta mund t'a kështë mbrojtur kushdo. E mbrojt Liesa, 3, 2, 1, jepi! Po, ku shikohet mosha e rëmalë, kur bëhet fjallë për dëshurin? Po, si nuk shikohet, për ndjenjën më hynore? Po, si më nuk ka ndjenjën, digjo pak. Kur ke ndjenjën, për një person, e shikohet në sy, për shëmbull. Po, qatë qonë në sy, ku ka thot dëshurin? Nga sy dhe ti mërë shkërqim, për shëmbull. Pse do të mendoshti? Po, nuk ka më rëmalë vetëm interes. Ku ka dëshurin? Jo, ka dëshurin. Duhet a mendojmë që ka, sëpse ndryshë rëmalë do të pra ndjenja, është aqë i forë, sa që nuk e shikon diferencën në moshë. Po si nuk e shikon, a i tjetëri është me i vogër se ty ka një tjetër botë kuptim, ti do gjithesh në darke për të dashuria dhe nga dritarja, nësa i është bjeri i dhere të vjen nga balkonit. Mund tjetë me i vogër, për... Po dhe ti ke debatën në stop me të, do të bashkë në jemë të dashuris. Po pa tjetër, nëse është dashuria në mes gjë gjë zhidit, gjë gjë funksionon, gjë gjë është me bukur e rëmaj. Po ku është kërëcit gjë gjë zhidit me dashuris? Po se po të them, nëse është djenja, dashuria bën tani vërtet mendon që dashuria ka lënë këtë sfidë? Shiko, ka patur raste që e kanë treguar që funksionon, por edhe kjo bëhet individuale, sepse jo të gjithë njerëzit arrijnë ta pranojnë dhe të kenë një partner me një diferencë shumë të madhe në moshë. Shumë klishe. Për arsye që komentuam edhe më herët. Shumë klishe kjo, Ina, që dashuria është shumë të diferencë? Jo, është kjo dashuri jo, Ina, aman? Jo, e di pse nuk besoj se është klishe, sepse kjo që the ti, kalkulime, nuk besoj se ajo nuk është dashuri, nuk besoj se njeriu në fazat ndryshme të jetës vetë, mënyra se si dashuron, pa tjetër që bëhet më arsyeshme, pa tjetër që nuk është më ajo mënyra 20-veçare, 15-veçare, dhe këshu duhet tjetër, nuk besoj se nuk është më dashuri, nuk besoj që ma dje është më besushme dhe më e vërtet, sepse përbalet më shumë e realitetin, kështu që unë besoj që po.
më pak martesa sot se po dashuroj më pak? Jo. Jo. Mendoj që e keq kuptojnë martesën. Kemi frik sot nga martesa? Kan frik, por nuk e kuptojnë martesën. E keq kuptojnë. Martesa është vendi ku mund të lulzoj dashuria më mirë se kudo tjetër. Dhe është më e lehtë që të kesh një kontrat ose një marveshje gojore për këta që nuk kanë burërin të përkushtohen. Dhe kjo është një humbje shumë e madhe.